Pas këshillit të lartë të përgurris, si cili apërru kërimi të përgurris antikorupcion njërë si spak dhe bërës komtare të timit zhblokohet dhe ngritja këshillit të lartë të gjysorit. Report Televizion ka siguruar listën e 10 gjyshtarve të kualifikuar në vëting, të cilët Komisioni i Pavaru i Kualifikimit ja ka përsjel kreu të gjukatës e lartë. Konstituimi i këllëgjës është njoftuar në datën një mëndetetor nga Gjëzajir Zaganjori me urdin që shinën këtopamje për të kryre këllëgjën e cila do të zëvëndsoj këshillin e lartë të drecësis të dretuar nga presidenti Ilir Meta. Kandidatët për këllëgjoj janë me di bici nga gjukata lartë, Ilir Toska nga gjukata e apelit Tiran, Nërtila Kosova nga gjukata e apelit për krimet rënda dhe Brkena Ukperej, gjukata e apelit Dorë. Nga gjukata e apelit ishë në garë dhe Luan Dervishi apelit Shkodër për u shkarkua nga komisioni vetingut. Pjesa tjetër gjyshtarve në garë vi nga gjukata e tiranës Alma Brati, Astrid Facoli, Brunilda Kadi, Manjola Gjagjo. Gjyshtare Marcela Sheo nga gjukata e Kurbinin dërsa Dritana Lunaj vjen nga gjykata e shkallës së parë për krimet e rënda. 10 gjyqtarë të kualifikuar më datën 11 dhjetor do të garojnë për të bërë pjesë e lgj për 6 vende vakante. Institucioni më i lartë i drejtësisë përbohet nga 6 gjyqtarë dhe 5 gjyqtarë me shtyrë shoqërie civile, avokat dhe pedagog, të cilët kanë mandat 5 vjeçar. klgj ka kompetenca të plota për organizimin e drejtësisë, duke nisur që nga rekrutimi së bashku me shkollën e magjistraturës të gjyqtarëve që merrojnë. Gjithashtu KLGJ propozon dhe antarët e gjykatës së lartë. Ndër të tjera, kompetenca e këllëgjës ka dhe transferimin, penalizimin, si dhe vlerësimin e gjyshtarve të të gjitha niveleve. Veqë të tjera, shkëllëgjë administron dhe gjykatat, si nga nga financiare për ashtu edhe nga ajo e nga rkesave të gjyshtarve në dosit për katse, si dhe rekrutimin e stafeve civile dhe administrat. Këllëgjë është institucionit cili ndërhyun se e propozoen ndryshime në ligjet për sistemin e drecis dhe këtë e bën duke shperur opinione.